Shiqë, edhe një edhe një publiku të piskot, shiqë që nuk mirët me politikë, se ku ta kishë palë, për shemë si kërë minister, kërë pavarësi një këshën thonë edhe i pavarësi edhe një edhe një. Shiqët publika si shka bënë mas medet. Dere sa, ne imi të bu pytjet e fundit gati, mëra po është të shku edhe sigurisht regjia qëtë, se shka bojnë për mëra me të medet publiku. Diko përmi 5.000 vetë të me parë gjirimi privat të B2, apo? B52, ka qenë përshkim. B52, se fort nuk dalë në fërë diskoteka, nuk kom lidhe. Mi e shënin vetën kërë i thënë këtë rekordet e koncertave. Po, me thonë drejtën valon është në cije modhe, dhe me thonë unë edhe kom punu, dhe me thonë këtë drejtim, gjithmonë kom qenë i afërt me publikun, edhe e kam lërësu dhe me thonë publikun në rrotë parë, por atësi se e thashtë edhe më parë, këta janë ata që më kam bo mu sot kush jam. Po mjetë, po është një diçka e cila thëtë, po mjetë a shqitet ma shumë ti, po këti këthojnë muzika mjetës nuk është kumë i diqë farë muzike. Po, valon ata që... Shka kim një thonë këti këve? Ka dhe me thonë njerës që... Unë e di për vete se një njeri, do me thonë, nuk mund me dash gjithë, kështu që ka kongëtar tjerë, falë zotë, do me thonë, kemi kongëtar sa dushë në Kosovë, gjithë kush mundet me zgjithë, do me thonë, ato që e dënë vetë, mu nuk unë pengona, jo, do me thonë, kritika ka gjithë kumë në botë, mirë po, du të me ditë edhe arsyen pëse kritikojnë, do me thonë, kur të kritikon, dikon, edhe du të me dalë me të reguar syrin për qëfar arsye. Arsyn, mirë bolle din, konta veti shpëj femna e tranuat mas muzikës medes, dhe për që ato një asigurisht polin. Po... Po dhe meda si qdo kongëtar tjetë dhe meda është njerë, po e së më lirë e zbulej, befasin, që mjë të regu të gjithve që edhe meda dhe të bë familje, edhe meda... Normal, gjithë kush do me thone ka ato... Martuat, apo? E donë normal. A, bo publike që je feju me një mërës. Po. Gjyshish? Kësh vre mu feju? Te mu feju, a? Te mu feju? E unë në tretin mujt që jam këtu, që apë do këty? Ke mu feju? Qësh ki ftyr, bre? Ardit. Qfar? Shuj bre valja në lajle, qësh mu feju? Ardit, më se përshë misionin se funë. Ne bre valja se 3-4 mujt s'ma ka su telefonin, bre, unë e jam tretin mujt, bre. Kësh bënë, që e ka full valja në? A për kështë ta? Që që edhe kështë spedi? Ej! Kështë nuk ka shantës. Urna? Ska shantës? Ej, qërë mëre, qërë në, qërë në, qërë në? Që, që faktin që edhe në telefoni kam fotografit? Që? Jo, jo, që, urna valjan, që? Se këtë trupi pëm dridhët, ja, qasni, qas përnijone, qas përshët, 3-4 mujë më zbulajmë rrë në telefon. Bukër ku këtë dalë, mirë, hadë e mësëm lëvë, hadë vazhdo, që të jashtë? Së Lema se kemi bo misionin? Ja, s'du me dalë, hes, s'pë du me dalë, qëtu këmë najtë? Se rrina. Qëtu këmë najtë? Hajde, faltash, qa po këshyrë kështë s'pë di? Lema qikë, pasi përse një fejun pashtë të balit të rrë. Kësh më ru feju? Kësh më feju? Anë e gjallë, që ki mu feju kërë? Që? Kërë, që ki mu feju? Tera si gujimin? S'pë dalë. Të mbje ketë që shkoke, hatë. Ja, shumir jam, u, super e fort, bile, uff, halal, kush të mka? Hade bërë ti, ka dalë veç. Për nga vje keq. Jo, s'pë du me dalë. Ej, me se përshë në dojë, ej, qëmë bre djallë, qëmë alajde, heko! Avdi, avdi, pëjtë, janë zera këtë qikën, janë zera jasë të kënë piber këtë qikën. Njëmë, në po. A da ardi tu! A u tute? Mjetën? Jo, s'ko është amu tutë, se t'kallëzoj mje bëllë që s'ko është onë. Më falë një pak si të si. Falëndroj mardi Talalin e cila është aktore e diplomuar. Shpesojmë që së shpeti do tjetë pjesë e prallës me të panë.
Med. E ti, se jo, për herë fesën, u martesën e gjitha tja. Sponzorë jo në kryesor, Arsikola, një dhëratë për ty. A ta kemë prish pak ajo? Pak e tutë. Ja. Ta shkam bjellë i kështu. Jo, pari sigur. Një moment. Ka që kja personte, ju rrini me emisionet e këtë ves, prap do të ketë prall me Tupan, prap do të munohemi me Befasina me... Fanderit. Me me dhe një më shok i mirë, kështu që ma bëna lalë këtë kamerë të shëftë. Gjithësë, gjithësë, fanderit.